LSDM-ja dhe partitë e koalicionit nuk do të marrin pjesë në zgjedhjet e 24 prillit, të përcaktuara në mënyrë të njëanshme, deklaroi sot kryetari i LSDM-s Zoran Zaev. Në pyetjen e gazetarëve se çka do të ndodhë nëse megjithatë zgjedhjet mbahen më 24 prill pa LSDM-n, Zaevi në mënyrë decide tha se zgjedhje më 24 prill nuk do të ketë. Da të ima izbori, mora të ima izbor. Që të ketë zgjedhje duhet të ketë alternativë, nuk mundet vetëm parti qeveritare të shkojnë në zgjedhje, kështu që as që na shkon mendja të mendojmë që ekziston mundësia e vogël për të mbajtur zgjedhje të njëanshme. I pyetur për mundësinë e shkuarjes në zgjedhje nëse pastrohet lista zgjedhore dhe rregullohet hapësira mediatike, lideri i LSDM-s u përgjigj se vetëm KSZ-ja mund të caktojë datë për zgjedhjet, pasi që ta mbyll pastrimin e listës zgjedhore. KSZ është kompetente, nuk jam unë, por as Gruevski, as Thaçi Ali Ahmeti, por as dhe komisioneri Han. KSZ është institucion i pavarur, të cilet kemi zgjedhur të gjithë së bashku. Ajo do të tregoj çka do vendos dhe sa kohë duhet për pastruar listën zgjedhore. Por Ilija Dimovski, VMRO Dopomanes, thot se zgjedhje të lira, fair dhe demokratike mund të mbahen dhe do të mbahen. Nuk bëhet fjalë për vendim të njëanshëm për shpërndarjen e parlamentit, sepse marrëveshja qershorit dhe korrikut, të cilët e kanë nënshkruar dhe Zaevi, parashes zgjedhje me 24 prill, ku vendi me votat e të gjithë partive përfshirë këtu dhe LSDM-n, miratoj kodin zgjedhor. VMRO DPMN beson në lishmërinë e kodit zgjedhor dhe thot se nuk ekzistojnë votues fiktiv. Ako Zaev mishli, deka ima fantomski. Nëse Zaevi mendon se ka votues fektiv, ai tani më ka kontroll mbi KSZ-n dhe MPB-n. Kështu që le të hetoj dhe të pastroj. Le të pranojmë metodologjinë të cilët ka pranuar KSZ-ja dhe sot të fillojmë me pastrim të listës. Është turp, thot Dimovski, të kushtojmë dhe të bëjmë pazare, kurte Zaevi është çelësi për kontrollim dhe pastrim të listës zgjedhore.